Përfundon votimi final i Parlamentit Europian. Çfarë u vendos për Shqipërinë që vendi ynë duhet të plotësoj urgjentisht? Parlamenti Europian shpalli mbrëmvon rezultatet e votimeve në tërësi për vendimet e tij, ku bën pjesë dhe rezoluta për Ballkanin Perëndimor. Një pjesë e saj lidhet drejt për së drejti me Shqipërinë, ku theksohet se Shqipëria duhet të përmbush 15 kushtet e Bashkimit Evropian para konferencës ndërqeveritare dhe para fillimit të negociatave. Rezoluta mori dhe më shumë vota se sa kur u miratua në parim. Nga 388 vota, rezoluta kaloi në 532 vota pro, 70 vota kundra dhe 63 abstenime. Shumica prej 76% tregon një konsensus të gjerë në Parlamentin Europian për zgjerimin në Ballkan, por edhe për kushtet që duhet të përmbush qeveria Rama për para konferencës së parë ndërqeveritare, për nisjen e bisedimeve. Kushtet u vendosën nga Këshilli Europian me propozimin e Gjermanisë, Francës, Hollandës, Danimarkës dhe Spanjës, në mars të këtij viti. Kushtet që duhen përmbushur nga Shqipëria janë: miratimi i reformës zgjedhore, funksionimi i gjykatës kushtetuese, funksionim i gjykatës së lartë, finalizim i ngritjes së strukturave kundër krimit organizuar dhe antikorrupsionit, funksionimi SPAK, forcim i luftës kundër korrupsionit dhe krimit organizuar në bashkëpunim me vendet anëtare dhe nëpërmjet plan veprimit për adresimin e krimit financiar, ulje numrit të azilkërkuesve, ku një nga masat është bashkëpunimi me Hollandën, Francën, Britaninë e Madhe, Gjermaninë, Italinë, Irlandën. Vazhdimi i zbatimit të planit ndër institucional të veprimit për parandalimin e azilkërkimit të qytetarëve shqiptar në vendet e Schengenit. Rishikim i ligjit të medias në linjë me rekomandimet e Komisionit të Venecias. Vazhdimi i reformës në drejtësi. Prova të vazhdueshme, incinimi dhe përfundimi i proceseve gjyqësore të shkallës së parë, të zyrtarëve të lartë dhe politikanëve. Progres në reformën e administratës publike. Zbatim i reformës zgjedhore, kur përfshihen financim transparent i partive dhe administrimi i paanshëm i procesit dhe procesi rregullt. Vendimi për ligjshmërinë e zgjedhjeve lokale 2019, që kërkon plotësimin e gjykatës kushtetuese. Miratimi i akteve në ligjore të ligjit për pakicat kombëtare, ku janë disa VKM. Miratimi i ligjit të amenduar të censusit. 15. Avancimi i procesit të regjistrimit të pronave.